Këshoni që video dhe i fund, japë janë rrë e like, bëmë një subscribe kërse ka bëmë në subscribe, falë tjere shumë që jeni të më bëmë subscribe, edhe... Oh, jo duha shumë. Jo, e këmë gjithë qëtu një rusë. A... Thash këshë, do shtë me thonë, s'pas ka i rrëqë. A mo... Drosë për mbëjka. Nëse do në me ditë për kënë është që kjo rusë, bëni që atë një nimi komente. Ajtë, më të zikina post nimi komente, kështë që eksplodone pak me komente. Që atë, edhe tonëve kam jo kështë. Edhe eksplodone se video në kalun me lojka. Falëndirit shumë shumë këtë shoqe. Edhe mas jam pun, edhe s'maj me bo video, pe kombinoj punën edhe YouTube-en, edhe pe bëj një video të ju të regoj që ka punoj, edhe nashta e një moj në njonin për juve nëse do me ndrejt që nëjsen në shpe, edhe po t'ju tregoj që shë bëj une. Sot këna me mundu një love bar, unë duke t'i thoi në shqip, nuk jam i sigurt, edhe atë qishmen që qatë ujin, eq nuk i di që të sene në shqip, tregu. Nëse doni ma shumë e videos ku ju marrë me vetin pun, bone thjesht like, edhe kam me bo edhe atë video me shisha, edhe plus e kam mene me bo një video, i dini ju video që e këmsu, për shemë u dollë një migro kirit në për video, a ta bëj një qëse video me një qik. Nëse doni me bo qatë video me një qik, eksplodoni për një me lojka. Video në kalun e kini call me lojka, zdu kur gjo më thonë, edhe 500 subscriber plus mërë nga 2 ditëve i kina bo, shumë falëndirit, kështu që në qitë video du me eksplodu edhe ma shumë, do me thonë ma shumë se 1000 lojka i du në qitë video, nëse doni qatë e video me qatë qikën ku e mësaj me grow kirit edhe për një me qike furt është. Ok, shumë të shumë që të banjo e këmë bëhone edhe e këmë kry edhe sot kena me ndrejt që tonë. Që të sene kena me ndrejt që kajtë sot komplet. Nësa kualitet i zondit pak i keqë më thani shumë të shumë që po këtu është banjo për që të zondit kualitet i keqë në shumë. Pas nga durëve dhe më mëse nuk është punë e fleqë, këto sensor nuk bo problem. Kjera e këmë nërë ujë e mirë. Ok, ujë e këmë nërë perfekt. Ok, qëka nuk më bëhune, shumë të shumë që qëka nuk më bëhune, nuk më shtru këto TP. Për mos me prish plokat, po e këmë adhu të pijim në nërën viti për shëta të bëjt pa të pijim, në orë se me shtëria nuk është këto, kështu që së pra. Këto e më shiri në ujnë dhe e qiri në ujnë. Kjo nuk duhet normal këto me bo, a më në gjithë e bëjt qëto, ja qësë dhe dhe pak qësishtë në. Kjo është jetë këto. Qërë? Normal 3 herë bo është. Bonë, amë që kjo të hitë pak në zërë, cak, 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 cak. Qështo, cak, do dhe botërë. Zbonë në bëgë abime të shashë. Ta shëtë në bëgë këto drejtë, cak. Se mësë me këmë bjëra drejtë, së më shme bëgë drejtë. Që të jërat birat të tonë ku kam e konë, birat. E fotëni këtu, në blokë. E shtypëni, e dhe tani. Unë falin që është qëka që gotë, po ma të vogër së në gjithë. A i binë qëto? Qëto dy blatë?
nuk më prej. Normal me kartonazh nuk e bëni këto, këtë sen. Po me diçka tjetër, po se kam qatë sen me viti. E pas në haru për qëta, kjo është improvizor. Shokë dhe shoqe, ju që ju krejt, po do të që me duen kur shkon gjeroni jo më boj posën, nuk bosh i posën, nuk gjonë por e rrugve, po do të me punu. Edhe qëfa qizë është kjo në duke. Kjo nuk i vritë mo. Ok. Shumë dhe shuqe, që kjo kja normal dhe tyro ma e zorshme në lavabor, për më mundu një lavabor, e shoda e video ju ka të qy, edhe shkurin kumita me bëma shpesh që si video a ju, për shamu që të boshti dhe kam, që thjerë dhe, që të boshti dhe kam, që të boshti dhe kam kushtet me bo video, se së më përgonë kërë kushtë se kam qirë të në, edhe shqiemi që të shalë pak. Kje shumë dhe shumë që shto shqiet për momentin, është pak logë për qëta qëto, edhe qëto nuk është dridhë, po pak në gjyrë do të me hekë, me krithi vekë, me krithi vekë, më përzjetë që më një që me shqipë. Edhe që gjenë dhe po, armatura është krejt drejt, që shto shqiet, punat që se këmë bëtë qëto, është se e këmë arru këto me murë me zvuglu pak, se vjen një fërse një madhe vukër, edhe kjo bëtë të një qita e herë kur qenë këtu, amo, i shohë, la, ju ka përqy video. E di, do kanë me thonë, silikonin e ka arru silikonin, shok dhe shoqe, mishtëria ka doshtë vetë me bo silikunin, se shodi gjonë ka posë qefë vetë me bo, për qëta se këmë bo silikunin, se për ndryshë edhe silikunin me boj, edhe, shodha ju ka përqy video, nëse doni ma shumë që zë video, tjesh shkuni në komente, ju boj edhe ma shumë që zë videos. Falënderit, shumë falënderit, ku që ka këqyur që të video dhe në fund, shkuni krejt hashtag AfnorArmy.